Gjykata e lartë pritet të shqyrtojë të hënën e rivlerësimin e masës së sigurisë ndaj Durim Bamit mbi bazën e akuzës së re, ato të kallëzimit të rrem duke krijuar rrethanat e rreme në lidhje me një krim. Durim Bami është personi pretenduar nga deputeti Tom Doshi se do të kryente atentatin ndaj tij dhe deputetit demokrat Mill Fufi. Dy ditë pas lirimit të dy deputetëve Doshi dhe Froku, prokuroria e përgjithshme vendosi të dërgojë për rivlerësim masën e sigurisë ndaj Bamit pas ndryshimit të akuzës ndaj tij. Nga ajo e vrasjes në rrethana cilësuese ndaj funksionarëve të lartë dhe publik në ato të kallëzimit të rrem, avokati Bamit Ilir Murati konfirmoi se me ndryshimin e akuzës ai do të kërkojë lirimin e menjëhershëm të klientit të tij, si dhe vijimin e hetimit për Bamin në gjendje të lirë. Një kërkesë e tillë sipas Muratit bazohet në faktin se me rënjen e një akuze të rëndë dhe ngritjen e një akuze tjetër me rrezikshmëri më të ulët, edhe masa sigurisë duhet të jetë shumë herë më e lehtë. Durim Bami u arrestua në fillim të muajit mars pas publikimit të një videoje nga deputeti Tom Doshi ku Bami pohonte se kishte marrë porosi për vrasjen e dy deputetëve.